Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg sot deklaroi se prekje liderët e vendeve anëtare të aleancës në samitin në Korik të sjellin vendim për fillimin zyrtar të bisedimeve për anëtarësim të tërësishëm të Maqedonisë në NATO. Stoltenberg pret që të arrihet marrëveshje që Maqedonia të ftohet në anëtarësim të plotë dhe të fillojë bisedimet për anëtarësim, por pranimi i vendit do të varet nga epilogu i marrëveshjes me Greqinë, gjithsesi pranimi i saj në referendum. Pres që shefat e shteteve dhe qeverive të merren vesh për bisedime për antarësim, pastaj do të mund të ftojmë ish Republikën Jugosllave të Maqedonisë që të bëhet antare e plotfuqishme, përderisa marrëveshja finalizohet. Finalizimin nënkupton ratifikim të dërsishëm, referendum dhe votim pozitiv. Nëse kjo ndodh, jam optimist, përsëriti Stoltenberg. Stoltenberg tha se përderisa marrëveshja për emrin nuk kalon në referendum, Maqedonia vështirë që do të marrë ftesë për NATO. Nëse ish Republika Jugosllave e Maqedonisë zbaton dhe finalizon marrëveshjen me votim pozitiv, atëherë NATO ja do ta ftojë vendin që të bëhet antare e plotfuqishme. Kjo është marrëveshje historike e cila ofron mundësi historike që ish Republika Jugosllave e Maqedonisë të bëhet antare dhe i ftojë njerëzit e vendit ta kapin këtë mundësi dhe ta mbështesin marrëveshjen. Nëse nuk mbështetet marrëveshja, nuk shoh se si është e mundur të ftohet vendi. Kjo është mundësia e parë dhe duhet të kapet, tha Stoltenberg. Nga NATO-ja sqarojnë se sekretari i përgjithshëm Stoltenberg pret iniciimin e negociatave inkuadruese në samitin e ardhshëm të NATO-s më 11 dhe 12 korik, por se ato negociata mund të rrëmbullaksohen vetëm pasi të finalizohet marrëveshja, duke përfshirë edhe referendumin, ku kuptohet të duhet të pranohet marrëveshja për emrin.